Heqja bllokadës për mallrat serbe do ishte bileta e Kosovës për në procesin e Berlinit. Por nëse kjo ndodh para 14 tetorit kur mbahet ky samet, do të ndikonte që dallimi mes importit dhe eksportit të ngritet edhe më shumë, sa mbi 5 miliardë euro sa është aktualisht. Vetëm në gusht, sipas agjencisë së statistikave, pati 24% më shumë hyrje malli se në të njëjtin muaj të vitit 2023. Ekonomistët nga kjo i druhen çrregullimit të tregut. Nëse do të ndodhë një gjë e tillë, do të thellohet edhe me tutje deficiti tregtar që aktualisht është më i lartë në historinë e Kosovës dhe ka kaluar pothuajse 50% të GDP-së kombëtare. Për ta përballuar këtë, ky rekomandon çasje ndryshe të qeverisë karshi sektorit privat. Të krijoj politika të duhura të inkurajoj bizneset prodhuese dhe ato eksportuese të përkrahen me politika në stimulimin e tyre. Rritje të disbalancit hyrje-dalje pas bllokimit të kufive prat edhe një deputet opozitar. Sigurisht që do të ketë një rritje edhe më të madhe të hendekut mes eksportit dhe importit dhe pasojat më së shumti do të shëhë ekonomia e Kosovës në veçanti prodhuesit vendor, të cilët edhe ashtu nuk janë të mbështetur nga qeveria Kurti. Masa e sigurisë për mallrat serbe u vendos me 14 qershor 2023 pas kidnapimit të tre policëve nga gjandarmeria serbe.